Mirëmbrëma. U ktheva përsëri në studio dhe tani do tentoj që të lidhem në Skype me Ardian Vebiun për të diskutuar me të për problemet që lidhen me kulturën, por kryesisht për librin e tij Castigat. Nuk e di nëse Ardiani më dëgjon. Po, të dëgjoj, jam këtu Ilir. A, Ardian, mirëmbrëma atëre. Po, mirëmbrëma. Mirë dita se te ju është dita akoma. Ardian, faleminderit dhe faleminderit që erdhët në ADN. Herën e fundit kur ne u takuam, folëm për Zotin Shyti kryesisht, për dhe disa çështje të tjera, si thoshim atëre për disa punëra që kanë ngjarë. Ishte problemi i standardit edhe çështje të tjera. Unë në fakt juftova këtë radhë Ardian sepse dua që të ndalem tek një nga librat për cilin nuk e di pse nuk është folur ashtu siç do të doja unë të flitë. Dhe ky është libri Castigat që unë kam nxjerr këtu në Leduall. Ky libër është botuar në vitin 2021 dhe përmban tregime rrëfenja që janë në vazhdën e 66 rrëfimeve të Max Gjerazit, por domethënë me një stil tjetër pak më të ngritur. Un kam vequar këtu disa prej tyre, po përpara se un të ndalem tek disa prej tyre, do të doja Ardian nga ju të thosha t'ju pyesja se si e organizuat këtë libër që është botuar para një viti në Moskaboj, dhe që për mua është një nga veprat që vazhdon traditën e letërsisë tuaj, në të cilën stili, arti, ironia, alegoria, gjuha e bukur, do më thëmë buskeshja ose qortimi me buskeshje arrin në kulmin. Kur fillua dhe si është historia e këti libri, Ardian? Ta shi librat janë si fëmijët, janë prindit i do këtë gjithë, në një kuptim i do një lojë edhe i dhimsen edhe do këtë i shikoj sa më mirë. Castigati bën pjesë në libra që janë rritur kështu dal nga dal në vite. Ka ndoshta më shumë se 10 vjet që e mendoj këtë si projekt. Një projekt që të përfshi prozat e mia më ambicioze, më të ndjera, si që mendoj unë, edhe më të guximshme, si të thuash. Ato që shtyn ato kufit e perimetrit letrar, që përpiqen të thonë diçka të re edhe në form duke luftuar me konvencionet. Këto tregimet e Castigatit filluan të botohen her pas here në revistën Peisazhet Fjalës nga një pen name, një pseudonim letrar që ishte Castigat, që e pata zgjedhur unë atëherë thjesht për të mënjanuar monotoninë e emrit tim që dilte më shpesh dikur sepse nuk kishim dhe aq bashkëpunëtor në revistë, ndryshe nga ç'ndodh tani. E filluan të dalin atëherë, thoftë, asu nuk e dija se çfarë doja tamam, por ideja ime atëherë ishte që të shkëputesha pak nga satira e Max Gjerazit, që ajo e konsiderova si të mbyllur kështu si cikël, edhe doja të thoja ca gjëra të tjera kështu. Natyrisht, unë nuk e ndaj dot punën time si në fiction nga punën që bëj në non-fiction, nga eseistika. Dhe të gjitha kontributet e mia në fiction janë të lidhura me eseistikën. Edhe Castigati pasqyron ato interesat e mi gjatë këtyre viteve, që nga ato për komunikimin, për gjuhën, për historinë e kulturës shqiptare dhe për urbanistikën, për komunikimin, për mediat e të tjerë. Një farë mënyre është ana tjetër e një medalje, ana fikcionale, ana më artistike. Kuptohet, ky si libër u mbush dal nga dal. Nuk kisha asnjë ngut për ta përfunduar kur e mendova se ishte përmbyllur si koncept. Mendova ta dërgoj për botim, doli në vitin 2021. Tashi, nuk e di, është folur shumë. Në përgjithësi për librat, flitet në mënyrë rutinore. Del libri, bëhen një emision në televizion, vjen autori, prezanton,
pastaj shkon në Panair, etjerë etjerë, ka një seri procesesh këtu që shiko, Ardi, unë do të thosha këtu. Do të për gjitha librat dhe pastaj mbaron. Domethënë duket sikur iku, tash duhet të vi libri tjetër. Ne iku që shkrimtari do që libri të mbetet aty, sepse libri nuk bëhet vetëm për që të jetojë vetëm një muaj ose një vit nga një Panair tek tjetri. E qartë, e qartë. Për fat keq që hapësira jonë kulturore nuk e ka ende këtë përmas, pra dialogun me anë të librave, apo dialogun mes librave, për fat keq. Por unë do të shtoja këtë gjë që më aq sa unë ndjek letërsinë e sotme, librat tuaj janë bërë pjesë e memorjes kolektive dhe pavarësisht se për ato si tu ashtë nuk shkruhet dhe nuk flitet ashtu si që do të donim ne, ato janë në qarkullimin, këshu, edhe një imazhin kolektiv, po edhe një qarkullimin kulturor. Dhe ajo që mua më ka bërë për shtypje tani, është kjo që, do më thënë, ju e keni kryuar profilin dhe e keni ndarë atë profilin që unë e kam quajtur letërsia borgesiane në Shqipëri, që përfaqësohet nga ju, e keni ndarë me tre personazhe, ose jeni midis tre personazheve. Njëherë me Max Gjerasin, jeni përpjekur që të tregoni ose të vazhdoni rrëfimin ala Zhvejk apo si Çaborapushit, them nga një tjetër, apo dhe ky personazh i Idrit Roagollit tek romani ti i famshëm Shkëlqimi dhe rënja e zotit e Shokut Zylo. Dhe pastaj jeni tërhequr dhe keni marr rolin e vëzhguesit e atij që si thua regjistron me kamera me zotin Shyti. Keni nxjerr një personazh tjetër që është gjithmonë ka dalë gjithmonë nga ju. Është zoti Shyti që është që na përfaqëson ne të gjithëve dhe përfaqëson dilemën e rënjes, si të thuash, nga koha e fjalës në kohën e imazhit, në kohën e fikshenit. Dhe Kastigat kanë përshtypjen rrokullimin. Mi po, rrokullima që të regonë zoti Shyti, kupton, është një mrekulli, sepse, dhe më thënë, e të regonë duke qeshur, po ka dhe këshu, ka dhe absurdin brënda që të bënë ose që të shtynë, si tu ashtë që të mos të heqësh librin nga dora. Kurse te Kastigat, kini ardhur pak ndryshe, mendoj unë, kini ardhur si ai që i shikon të tre këta personaje, kupton, dhe do t'i qortoj që të tre, por të ashtë duke qeshur, duke të reguar edhe një anë tjetër, duke më mbështetur sidomos shumë tek ligjërimi dhe tek fjala. Êshtë kështu? Po, sepse mua më intereson shumë ato kufit e prozës. Nuk ka një model të regimit që duhet ndjekur pa tjetër, edhe pse shumë autor, përfshi edhe unë këtu, na mundon gjanëri, kështu, na e përjetojmë si një loj këmishet hekurt, kështu, por në fakt, prozat jep mundësi të pa fund, mi afton që t'i shfrytëzosh me mas edhe me shije. Dhe te Kastigati, unë këta jam përpjekur të bëj. Do me thënë, të dal nga kufit e prozës, e sidomos të prozës realiste, që ne, për ne tani funksionon si mallkim për letërsinë shqipe, dhe të eksploroj hapësirat të tjera, të dalë në dimensionin e tretë, që, si që mund të kesh parë, kjo është diçka që kanë të përbashkët prozën atje, pa mërshisht se pastaj marrin drejtime nga më të ndryshmet. Në më thënë, nuk kanë një unitet formal, si më thënë, në libër, por unitetin e jep pikërisht kjo, që eksploron kufit e prozës. Në më thënë, shtyn, shikon atë të mundshmen. Deri ku mund të shkojë letërsia, në raport me rrëfimin gojor nga njëra anë dhe në raport me eseistikën ose non-fiction nga anë tjetër. Dhe ajo që mua më bën në përshtypje gjithmonë është se shtysa për të rindërtuar ose shtysa për të krijuar vjen nga dy, si thua, nga dy anë brenda teje, Ardian. Domethënë, njëherë është ana kulturore, kultura e thellë, e jashtëzakonshme, dhe tjetra është frymëzimi, se ju i keni një spontaneitet, kupton, që të befason, dhe shumë vështirë të ndash ku është shkencëtari, studiuesi, dhe ku është shkrimtari, ai që i beson, si thua, intuitës dhe jo logjikës. Dhe këtë e kam vënë re, unë kam veçuar këtu disa tregime. Për shembull, më ka bërë përshtypje Monumenti. Monumenti është një tregim këtu që apo një statuj për të gjithë, një statuj për të gjithë, për shembull, është një, unë mund ta them me dy fjalë që thua, këtu tamam kalojnë kufit e prozës. Pra, përfytyroni një vend që ka një statuj,
që ka një piedestal, më kupton, por nuk ka një statuj fikse. Dhe aty shkojnë njerëz her pas here që vin atje dhe pozojnë, më kupton, tek ajo. Është kështu apo Ardiana? Dhe pozojnë, vendosen aty, kupton? Vendosen aty pafund. Tash është një ritual, është një ritual që i mban bashk si komunitet dhe si i prodhon. Gjithsekush duhet të hypi aty dhe të ri, domethënë, nuk e di se kush e ka thënë një nga këta modernistët, nuk e di, Andy Warhol, ndoshta që në të ardhmen gjithkush do ketë 15 minuta, do jetë 15 minuta i famshëm. Është një thënie e tillë, s'po më kujtohet tani nga kush, tamam? Dhe ajo realizohet aty në tregim, domethënë aty gjithsekush ka një ditë që shkon atje, kupton, mbas ditët. Edhe kur del nga shtëpia, po thënien e Leninit, sot... po të kthyer kokë poshtë, Ilir, është një thënie e Leninit, më duket. Që në komunizëm gjithsekush do jetë, do kaloj për shembull do punoj, filloj si kuzhinier ditën, pastaj do punoj si shofer, pastaj do jetë prifte, nuk e di, domethënë do nuk do ketë një profesion kështu, do jetë gjithçka shumë fluide, edhe ndoshta tek kjo listë e profesioneve të ditës mund të futet dhe të qëndrojë domun aty në piedestal, domethënë si piedestal, ku nesër, ku do jesh nesër? Është si me thënë, ku do jesh nesër ti, Ardian? Nesër kam këtë, do jem të ADN-ja, pasaj nga ora 4 dhe 6 jam të piedestali, të statuja. Jam piedestali, jam statuj. Jam statuj, i shërbej komunitetit si statuj. Pasaj, ajo që më ka bërë për shtypje tjetër pasaj, është zëri. Ju, do më thënë, zëri është mënyra me të cilën ne njerëzit, ne vdekatarët, jemi gjallë, apo jo? Ajo që ne na dalon, ose ajo që na mban jetër zëri. Po të mos ishte zëri, ne nuk kemi me anë zëri, shfaqim personalitetin. Dhe ju, Ardian, tek tregimi kronisti, kini, do më thënë, e kini shfaqur këtë zërin, më kupton, kini përdorur zërin si një element për të nxjerr personalitetin e atyre për cilët ju tregoni, për Asin, për shembull, apo për Orestin. Por duhet kaloj pak më shpejt, tek monumenti. Un monumentin, Ardian, e kam kuptuar kështu, si, do më thërë, është një, për ta kuptuar edhe teleshikuesi. Fabula është shumë e thjeshtë. Qyteti ka një monument aty, dhe gjithë qyteti është organizuar rreth këtij monumenti, shtëpit, lagje, arkitektura, pra, edhe arkitektura, si tu ashtë materiale fizike, edhe arkitektura njërë, rreth këtij monumenti. Por monumenti është vjetruar, dhe tash është duhet që ta ridimensionojmë, ta restaurojmë monumentin, në kuptuar, dhe njësë restaurimi. Pastaj, Ardian, qëfar ndodhë? Pastaj ndodhë që restaurimi nuk mbaron asë njëherë. Do më të restaurimi bëhet pjesë e realitetit qytetit. Është pjesë e peizazhit urban dhe e eksperiencës që kanë qytetarët me qytetin. Unë këtë e pata zgjedhur si një imazh të tranzicionit në përgjithësi. Sepse në disa diskutime para sa vjetësh, më dëgjon, Ilir? Po. Okej, në disa diskutime në peizazhet fjalës, pata shkruar që tranzicioni në Shqipëri është kthyer në institucion. Do me thënë, është një institucion i cili, para së gjithash, kujdeset për mbijetesën e vetë. Do me thënë, tranzicioni nuk dëshiron asnjëherë që të mbaroj tranzicioni. Sepse nga tranzicioni i ka gjithë avantajet dhe privilegjet si institucion. I përkthyer në terma figurativ ose letrar, është ky monument gjithmonë në restaurim, që në fakt nuk është më monument, është mundësia e një monumenti. Në më dhe njerëzit e shikojnë aty dhe normalisht duhet të përfiturojnë se çfarë do të ishte mbrapa skelave, atyre pëlhurave, etjere, etjere. Por, zgjat kaq shumë, sa që bëhet pjesë e peizazhit urban fix. Pra, njerëzit tani mësohen me të. Mësohen jo me të më monument që është poshtë, por me pamjen, me skelen, me konstruksionin, me ndërtimin. Në më thënë, këto gjëra që duhet ishin kalimtare, bëhen elemente të përhershme të qytetit, të përjetimit të qytetit. Kështu, kur e them këtu me fjalë, duket sikur është ese. Në fakt, ai është një rrëfim i thjeshtë, ka një ton... Qartë, po gjetja është... Bisedor, tregohet, sikur nuk ka ndodhur në një gjë e madhe, një gjë absurdi, do më thënë, unë këto e kam përdorur edhe si lem.
absolutisht. Narrative. Do të thënë duke e lënë absurdin të ndjek logjikën e vet. Do të thënë pa e rënduar dorën. Absolutisht. Merë një ide absurde dhe shikoja se ku do të të qojë. Aty, do më thënë, ti ke zgjeruar rrethin kuptimor të themi kështu të fjalës, të monumentit, të restaurimit, më kuptuar, e ke lënë kështu të rrjedh rrethi kuptimor, deri sa ke arritur deri aty sa që tash gjithë qyteti nuk organizohet më rreth monumentit, por rreth restaurimit, dhe të gjithë sikur jemi futur në restaurim, më duket mua. Sepse në atë kohë më kujtua, për shembull, në Barcelonë ka qenë ajo Sagrada Familia, katedralja. Më kisha shkuar disa herë në Barcelonë në fillim të shekullit, më thënë. Gjithmonë e gjej me skela. Asnjëherë nuk e pash tamam. Megjithse ishte ëndra ime, ka qenë gjithmonë që ta shikoja të plotë kështu. Po gjithmonë me skela, gjithmonë me skela. Gjithmonë thash, ç'është ky mallkim kështu? Dhe po mendoja që për një tjetër, më të pafajshëm se unë, ndoshta ato skela ishin pjesë e përjetimit të monumentit vetë, në më thënë të katedrales në atë rast. Por, sa për Tiranën, ky prekupim ka lidhje me atë që ndërtohet kaq shumë në Tiranë, për mirë apo për keq, ky është diskutim tjetër. Është tjetër, nuk po. Ndërtohet kaq shumë sa që njerëzit janë në dy kategori. Është një kategori që ndihen ngushtë me këtë sepse i shikojnë ato siguritë e veta urbane që ikin në përdor. Domethënë, një vend që për ta ka qenë i shenjtë, i rëndësishëm, dje ishte sot nuk është më, sepse ka ikur, është hapur një grobë, është ngritur një gjë tjetër e këtu. Dhe është një kategori tjetër njerëzish të cilët, për të cilët këto ndërtime, që janë të pambaruara, që vazhdojnë si procese, janë realiteti po, i Tiranës. Po, kjo është përditësia, përditëshmëria, si thua. Do të thënë, kështu është Tirana, nuk ka Tiranë tjetër, kjo është Tirana. Por unë, për shkak të njohjeve që kam të moshës, se tjetës që kam kaluar shumë vjetë për parë në Tiranë, më shumë kam kontakte me nostalgjikët. Do me thënë, me ata njerës që të ndodhur për balë, këti realiteti kaq fluid, kaq likuid, si me thënë, i kthehen të kaluar e thënë, ah, si ka qenë ajo rruga ti për sa të erë. Në fakt, ka qenë një gërmadh e paparë. Mirë po ne në pëlqente, sepse njeri ju t'i pëlqen ajo që... Njeri ju t'i pëlqen edhe ajo ai kanali aty në fshat që e ka kaluar aty për ditë ashtu. E kujton me nostalgji, e kujton un për shkak të kur vetëm në Tiranë i dua ato vjetërsirat e mahallës time, më pëlqejnë, më merr mahalli, më bëjnë kështu. Nga ana tjetër e kuptoj edhe që sikur të shkojnë dhe ti ndryshojnë, do më vi keq. Pse? Sepse më duket sikur më prishin mua atë sistemin e referencave. Edhe kjo krijon dhe një lloj ankthi nga urbanizimi i shpejt, një ankth që shumë njerëz e kanë. Absolutisht. Ardian, kam përshkruar edhe në literaturë këtë agorafobinë urbane, kështu nga Nietzsche. Po, edhe po, pastaj ju keni Kulla e Sahatit, që është një nga eset e famshme që tregon semantikën urbane të Tiranës në mënyrë brillante. Por mua më ka bërë përshtypje diçka tjetër, Ardian, pastaj. Ju, duke qenë se jeni një nga gjuhëtarët më të mirë që kemi ne dhe njohësi gjuhësisë moderne, besoj më i miri ndër shqiptar, e keni luani dhe luani kështu me lehtësinë më të madhe pastaj edhe me teknikat që ka gjuha. Për shembull, më ka bërë përshtypje te Besytnit, për shembull, që është një tregim që keni ju këtu i shkurtër Besytniku tonë dhe aty keni krijuar me lehtësinë më të madhe. Ato duket sikur janë Besytni në fakt, po janë krijimet tuaja të gjitha dhe kanë brenda edhe dozën e ironisë, i kanë brenda të gjitha. Pastaj keni luajtur edhe me semantikën e emrit, ëndërrimja për të kaluar pastaj tek adhurime, blerime, çlirime etj etj, mbarime, por ajo që më ka bër pastaj përshtypje të jashtëzakonshme, ja e gjeta Besytnin. Për shembull, po lexoj diçka. Vajzës ende të virgjë që e mundojnë ëndrat, i duhet shkrir një flutur natë në supë. Së patën që të ka lënduar shplaje me uthull që të harroj enën e gjakut. Gruaja, që i shëtit mitra në trup, duhet të bjerë me burin me sy të lidhur. Qeni që del nga vareza, po të qaloj sjell një porosin nga të vdekurit. Do më thënë, këtu e ke lëshuar fantazin, kuptone dhe armën më të fort që ke ti pasaj sa ti. Më ka përqyrë gjithmonë, Ilir, shumë ky ligjërimi gjysëm magjik, po, i grave, mësisht i grave, gjysëm analfabete, ose analfabete. Po, që kanë një shpjegim të tyre për botën. Ato e kanë gjuhën të pa kontaminuar nga shkrimi. Po, është e vërtet. Dhe kur ato flasin, është më shumë poezi se sa prozë. Është shumë e vërtet. Dhe sidomos kur e përdorin gjuhën në performativ,
për shembull në mallkime ose kalojnë kusin e trans që bëjnë interpretime që shikojnë filxhanin e këto gjitha këto gjëra. Ajo është poezi, ajo është poezi. Absolutisht. Që proza e sotme konvencionale, si meta, ne ka humbur komplet, sepse ne shkruajmë sipas kritereve të gjuhës së shkrimit me sintaks. Po, e qartë, bëjmë shumë kujt. Domethënë i kemi. Ajo është një poezi e kulluar, të cilën disa edhe e kanë regjistruar, disa edhe e përdorin, por ka një potencial të jashtëzakonshëm, sidomos Shqipja, se Shqipja në fakt i ka të gjitha tiparet e oralitetit brenda. Pavarësisht se ne e shkruajmë kështu, po ka shumë pak kohë që e shkruajmë. Absolutisht. Është shumë e fortë për masa orale. Orale, po, gjuhës fortë. Se mund ta shfrytëzosh për letërsi. Unë jam përpjekur aty, ka disa. Absolutisht. Jo, po, kjo njëherë, kjo është, këtu pasaj ke hardhuca që i merë erë të rëndafilit, bëhet e padukshme derisa të përëndoj djeli. Këtu pasaj, do më thëmë, bi këtë model ju keni ndërtuar, kupton se po të kapësh modelin, pasaj mund të ndërtosh dhe bie në oralitet, ti je shëmbur në oralitet. Kështu. Në këtë raste, për mua, gjithmonë, e rëndësishme është që të ruash masën. Masën, absolutisht. Mos kështu, mos, sepse modeli është kaq produktiv. Absolutisht. Sa që rreziku më i madh i atij që shkruan është që ta mbi shfrytëzoj, do të thënë si ata që ja nxjerrin ujin e zi aty. Edhe ujin e zi, kupton. Të dal ujë në fund, jo naftë, po dal zhavor. Kështu, ai është rreziku, do të thënë sepse modeli është dhe ky ligjërim është i mrekullueshëm. Ligjërimi oral i pa kontaminuar. Sot gjithnjëherë më i rrallë sepse janë shumë të pak ata shqiptarë që kanë mbetur, absolutisht, absolutisht. Shkolla gjithsesi ta dëmton. Ta dëmton, absolutisht. I mbi vendos një suva të gjuhës shkruar që në shumicën e rasteve mbetet e prishur e keqe. Edhe një suva që bie, kupton që bie se e suvaja. Nuk kuptohet se çfarë flasin tamam. Tash Jardian, unë do të thosha, unë do të kam veçuar dhe diçka tjetër. Loja që bëni ju pastaj në futeni kur futeni në leksikologji, në fjalëformim pastaj. Kjo është një lojë. Kjo ylli shkrimtarit Bao Zhiyang dhe ju kini këtu, nuk i kam numruar, po kini ndërtuar me këtë temën, apo jo, si bje Bao, kini ndërtuar jo një fjalë, më kupton, do më thënë, këshu tipare se çfarë mund të bësh me këtë. Pra ky është, Bao Zhiyang, është shkrimtari i famshëm, thoni ju, kinez, dhe është bërë modë e famshme atje në Kinë, sa që prej ti janë krijuar pasaj edhe zanate, ku diun këshu loje lëvizjesh, dhe ju i numroni Ardian, por janë, do më thënë, kjo të regon edhe pasurinë e madhe që ka Shqipja, sa fleksibël është Shqipja. Dhe thoni, djetra, Bao Ist, Bao Jing, Bao Tar, pra Bao është emri i shkrimtarit. E disi më shdukur mua i lirë, kur i shkruaj ato, se kalova një farkoj që t'i gjeja ato, më thënë, si kur kësha vënë syrë në mikroskop dhe po shikoja që lizat e një tumori, sepse e kulti i personalitetit e krijon një tumor në kulturë, sepse në fakt, atë janë në tregim, diku më tuti, unë të që ata nuk e lexonin më. Jo, absolutisht. Dhe gjithë skandali doli kur vajti një vajzë në librari dhe kërkoj një libër dhe atë, se thanë, si ka mundësi, që po bëhet kështu? Po, pra, pra. Erdi fundi po, sepse a ishte këthyër në monument nga ata të prej graniti. Po, e qartë, që... Dhe gjithë këta specialistë, gjithë këtë tumor, malinj, që ishte rritur rreth ti, dhe që jetonte me emrin e ti, dhe që i pinte gjakun kulturës, po që në fakt... Këto në fakt, ja tani, e thatë shumë bukur, këto janë metastazat e këti, këto që këni bënë ju, këto mund të emërtojnë si me... Po janë shumë edhe unë kam dëshirë që ti përmëndë, Bao Jing, Bao Tar, Bao Teknik, Bao Yan, Bao Ortodox, Bao Fil, Bao Rëmihës, Bao Log, Bao Radikal, Bao Fikues, Bao Graf, Bao Meter, Bao Gam, Bao Fren, Bao Skizmatik, Bao Kaze, Bao Ticien, Bao Ojeqeist, Bao Centrist, Bao Fizikan, Bao Gon, Bao Lar, Bao Zan, Bao Scout, Bao Krat, Bao Man, janë pa fund. Ardian, unë duhet të kaloj tashti tek tregimi fundit që unë e kam veçuar, mua më ka pëlqyer, do më thënë, ju më thatë që disa nga miqë tuaj kishin preferenca të ndryshme, për shumë më thatë për Kyçuku në duket, Ardian... Ardian Kyçuku ka një tregim tjetër të ti të preferë. Ma pati lëvduar shumë tregimin hyrës. Hyrës, po. Kurse unë për mua, tregimi dy tradhtit
është i pa arritshëm. Pse? Unë po përpiqem ta tregoj shkurt se çfarë ka ndodhur, se çfarë është ky tregim. Ju jeni joshur nga roli i përkthyesit në një film të realizmit socialist. Pra, keni ndërtuar një mise-en-scène pak, si të thuash kështu, klishe, stereotipie. Klishe. Është klishe, domethënë e përdorur deri, domethënë deri në gajasje, kështu që të kput fare. Domthonë që është kapur një partizan dhe një gjerman, po themi kështu, ai pushtues që e pyet dhe përkthyesi që është në mes. Që këtu kaq ka mjaftuar, më kupton, për ty dhe për të marrë tash se çfarë ndodh me përkthyesin, se si njeriu në këtë rast, pra për dalë tek ajo traditore traditore që me cilën e mbylli në fund, se si ky njeriu që është në mes transformohet jo në një, por në tre vetë. Pra, ne jemi mësuar që personalitetin ton ta ndajmë në dysh, pra uni dhe egoja, apo ajo që jam unë brenda dhe ajo që nxjerr jashtë. Kurse ti e ke ndarë në treshëm, kupton, është jashtë fantazis, jashtë imagjinat, sepse ky një herë, domethënë ndryshe, përballë Gjermanit do të tregohet ndryshe, përballë partizanit kur përkthehen do të tregohet ndryshe, përballë vetes tim ndryshe, dhe ju e keni bërë këtë me një lehtësi dhe me një bukurit jashtëzakonshme. Shiko, unë e kam luajtur vetë atë rol dikur. Ah, më është kujtuar kjo. Jo me partizanë gjerman, kuptohet, po kur kam qenë në Itali. Po, më është kujtuar kjo. Në viteve 90 punoja her pas here, më thrisnin në polici, në gjykat, ndonjëherë dhe në burg për të përkthyer. Po. Dhe aty via në komunikim italian me Shqiptarët që arrestonin në Napoli, se në Napoli ndodhin këto gjëra. Dhe mbaj mend një herë që kishin arrestuar një vajzë prostitut, me sa duket, ajo ishte nga Berati, me origjinë dhe fliste toskrisht, por ishte me pasaportë serbe. Siç vinin atëherë, parasysh. Megjithëse ishte me pasaportë serbe, ata të autoritetit, autoriteti burgut kishin thirrur një përkthyese nga Serbishtja. Ajo përkthyesja serbe i kishte folur serbisht, kjo kuptohet, nuk dinte se kjo ishte shneve, do të thonë ishte shqiptare nga Berati, nga ato e dinte. Ishte edhe atëherë kishim më thirrën mua që të bëja punën e përkthimit. Kur vajta atje, përkthyesja serbe më thotë, po kjo thotë, si ka mundësi që nuk di serbisht, në një kohë që është serbe me pasaport. Edhe këtu fillova të dyshoj unë edhe tek puna që po të bëja, unë thash, çfarë drejtë më bëjon këtu? Natyrisht, fillova ta mbroj atë vajzën, në kuptimin që i thash, s'ka ndonjë gjë, ka plot kosovar që nuk din serbisht etj. Më thon. I dola në krah në kuptimin që të mos e akuzonin për falsifikim dokumentash, por pastaj e pash që roli im aty ishte në thelb që të përcillja jo vetëm komunikimin autoriteteve me të arrestuarit, po dhe hostilitetin, armiqsinë. Megjithse unë e zbutja, megjithse përpiqesha që t'i afroja palët dhe t'ja lehtësoja pozicionin të pandehurit, si më thënë, ishte pa mundur që unë të dilja nga ky rol, sepse vinte me pozicionin që kisha. Dhe ishte një rol që më vinte gjithmonë në sikletë. Unë nuk e kam bërë këtë punë, kur kam ardhur në New York, se kam vazhduar më, nuk është një punë shumë e këndshme, por më kam mbetur në mendje ai dyzimi që ndodh kur ti ndërmjetëson mes dy vetave të cilët janë në raport armiqësor me njëri tjetrin. Dhe ti, unë e di sepse ty të ka tërhequr mendjen ky tregim, sepse ti je ekspert i komunikimit. Ti edhe ke përkthyer atë librin fantastik që më ka dhënë dhe mua. Faleminderit, hyrjen teoritë e komunikimit. Dhe e di se si ndërtohen pozicionet në komunikim, se si riprodhohen rolet, dhënësi, marrësi, mesazhi, kanali, e gjithë ato. Autori, publiku. Dhe kur ti fut përkthyesin atje, përkthyesin në një situatë absurde prej filmit realizm socialist, ku nga një anë është nazisti, nga anë tjetër është partizani komunist sy pa trembur, atëherë përkthyesit i duhet të përçojë nga njëra anë të transmetoj armiqsin e nazistit, dhe nga ana tjetër të transmetoj qëndresën e të kapurit. Po, sepse ajo që thoni ju, e bukura e kësaj është kjo, që ju keni ndërtuar edhe një personazh tjetër, është dhe publiku, se ju e keni ndërtuar si një skenë teatri këtë. Pra, ju keni, edhe ky është ajo, si më thënë, përmasa e tretë që është, që del aty, sepse kjo është, do më ndëri këtu nuk mund të shkoj mëndja. Pra, ti ke përfshirë në ligjërim, nuk janë tre, janë katër
Se është edhe po, është sepse është edhe i katërt. Komunikimi në fakt është gjithmonë teatr. Teatr, kupton, është edhe ai që sheh. Dhe ti ke gjithmonë ne kur e studiojmë këtu në lëmin e shkencave të komunikimit, jo pragmatika, jo to, gjithmonë e trajtojmë si teatr. Si teatr. Bile është edhe një psikanalist kanadez që unë e ndjek kështu edhe e admiroj, një Erving Goffman, i cili e përshkruan shumë bukur këtë situatën e teatrit. Por në rastin e përkthimit, këtij interpretimit, kemi këtë përkthys që është i kapur në mes dy skajeve që duhet të interpretoj dy fish. E para duhet të interpretoj në kuptimin e fjalës interprete, italisht ose anglisht interpreter, që të interpretoj fjalën e njërit në gjuhën e tjetërit. Po nga ana tjetër duhet të interpretoj edhe rolet. Edhe rolet, do me thënë këta të dy, po, që janë përpall njëri tjetërit, i miri dhe i liku, përthyhen si dy figura brenda në mendjen e përkthyesit, i cili përveç teatrit ku është vetë, ka dhe një teatr brenda në kokën e vet. Në kokën e vet. Ardiani Dashur. Është ai teatri që riprodhohet edhe brenda në mendje. Edhe më ajo është ajo po pra, e gjithë kjo del kaq bukur aty, ndihet kaq bukur aty në rrëfim, domethënë ndihet kjo që quhet polifonia e domethënë ju e keni ndërtuar me një polifoni, po jo me 7 nota, po me 12 nota keni arritur edhe akutet. I dashur Ardi, dua ta mbyll këtu. Dua ta mbyll këtu sepse kafoni edhe. Dua ta mbyll këtu sepse kemi edhe dy çështje tjera për diskutuar. Atëherë un e përfundoj këtë pjesën e parë dhe të dytë, duke i bërë thirrje, domethënë duke e paraqitur edhe një herë teleshikuesve të mi librin Castigat Ardian dhe Biut. Është vijimi i librave të mrekullueshëm të ti, Max Gjerazit, i Zotit Shyti. Po, është i botuar nga Albas. Edhe i botuar nga Albas, po. Po, pa tjetër. E gjeni me siguri në librarinë e Albasit, në që se keni dëshirë që ta... Pa tjetër. Nga njerë është problem kënë në Tiranë, shkojnë njerëzit në librarinë, nuk i gjeni. Po, është botuar nga Albas. Prendaj po e them, po e fëndoj. Jo, absolutisht, unë për të promovuar Shpit Botuse e bëj nga mëngjesi deri në darkë. Jo, po të gjithë të mirën i duam në absolutisht. Tashi janë pjesë e ekosistemit ku edhe absolutisht, ne absolutisht, ku gjillim edhe ne. Po. Tashi dashur Ardi, dua të bëj një pyetje tjetër që ka lidhje me një çështje që vetëm domethënë ti je një nga ata që mund të ma shpjegosh më mirë se të tjerët. Në Shqipëri ka një kështu një ethe për të shpjeguar, për të marrë, është bërë gati si një sport kolektiv ky reality show Big Brotheri, të themi kështu, dhe janë bërë të gjithë rendin pas atij, dikush e shan, dikush e pëlqen. Domethënë Shqipëria është përfshirë nga ethet e Big Brotherit apo të këtyre reality show. Pak me vone, sepse këtë fazë kanë kaluar dhe të tjerët, unë kam lexuar këto kohë që një problemi madh në botë është edhe kjo narcizizmi TikTok-u, të themi kështu. Si mund ta shpjegojmë këtë fenomen në Shqipëri, Ardian? Shkurt për të kaluar tek mund ta grizim një çik lir, sepse është kaq i komplikuar si realitet. Edhe për fat keq në Shqipëri është vështirë të jesh edhe kritik televizive profesioniste. Do më dhe një kritik që të flasi për këto reality shows, se vërtet flitet shumë në faqe kulturore, gazetave, në bazë, ose në këto rrjetet sociale, kështu po, nuk ka kritik televiziv që të kenë një farë autoritet, ose pak të nuk di, se me siguri ka, që të t'i shpjegojnë këto gjëra që ndodhin, sepse ka një specifik reality show në Shqipëri, me siguri, e cila duhet parë. Duhet parë reality show, kjo ky shpërthim, ky sukses i formatit, duhet parë në çfarë konteksti ka ndodhur. Sepse kjo lidhet shumë me ato programe ose formate me të cilat ky konkuron. Për shembull, në Amerikë, reality shows që kanë gjithashtu sukses, konkurojnë me seriale televizive. Dhe suksesi i tyre lidhet të paktën disa e kanë shpjeguar me atë që ndryshe nga serial televiziv i cili ndjek një format të ngurtë, është tërsisht i skriptuar dhe personazhet janë klishe, narrativa është klishe, rezultatet janë klishe. Reality show jep këtë oksigjenin e paparashikueshmërisë, domethënë ti nuk e di se çfarë do ndodhë aty. Domethënë që nuk është i skriptuar. Por kam përshtypjen që në Shqipëri realiteti është disi më ndryshe se te televizioni shqiptar këto reality shows i fut në një kontekst ku ka shumë konkurse, ka gara, ka nga këto programet me
me pallafaqime që threzin njerëz që takojnë të tjerë, që shahen ndonjëherë, që kanë procese të hapura. Pastaj janë edhe këto talk shows që janë gjithashtu pjesë e realitetit televiziv, zënë një vend shumë të madh në televizionin shqiptar, në përmend krahasim me çfarë ndodh gjithtiu. Dhe atë që unë do të qoja televizioni politik live, për shembull punimet e ç'të them të parlamentit, që janë edhe ato një lloj reality show. Po ta shikosh. Pra është çështja e kontekstit dhe besoj që po ta sqarojmë kontekstin, ndoshta do t'i kuptojmë më mirë edhe suksesin e këtyre. Unë do thoja që duhet të shikojmë një çik edhe një lloj tradite kulturore në Shqipëri për përgjimin, për kuriozitetin e konshivës, çfarë ndodh në oborin tënd. Ajo për të mësuar për tjetrin, për çfarë të bën ai. Për tjetrin është një formë e voyeurizmit, voyeurizmi, për të parë se çfarë po bën ai tjetri, i cili për mua përthyet pastaj edhe tek përgjimi, tek përgjimi, sepse të bëj një parantezë, përgjimet gjithnjë e më tepër zën vend në akuzat që i bëjnë palët, sidomos në politikë njëra tjetrës. Po. Domethënë i akuzojnë njëri tjetrin në bazë të përgjimeve që janë bërë. Po. Pra përgjimi, çfarë është përgjimi në fund fundit? Është publikimi i një aspekti deri dje privat të tjetrit. Pavarësisht se si ka qenë thyrjet, ligjet e tjera, po nga pikpamja e privatësisë kemi gjithmonë të bëjmë me një zbulim, me një hapje të diçkaje që deri dje ishte private. Pra një prishje të privatësisë. Dhe këtu do shtohet edhe një praktikë tjetër tradicionale që kemi ne në Shqipëri, e kanë dhe popujt të tjerë natyrisht, që është sehiri. Po. Sehiri, ne bëjmë sehir. Qartë. Ne bëjmë sehir. Unë sehirin e kam parë dhe gjithtiu, për shembull, në Italinë e Jugut është tipike. Për shembull, një njeri shkon të hapi një grop në rrugë, mblidhen 20 veta dhe e shikojnë. Bëjnë sehir, lloj-lloj tipash, lloj-lloj burrash, aty bisedojnë, japin ndonjë këshillë këtu ndonjë gjë. Pra, të gjitha këto faktor kontribuojnë në suksesin, mendoj unë, të reality shows që janë programe të cilat unë nuk mund të them se i ndjek, me thënë të drejtën. Jo, absolutisht, po që kanë të drejtën e tyre të herë shikojnë ndonjë gjë, përpiqem të kuptoj, sepse këto kanë ndryshuar edhe formatin e televizionit në përgjithësi. Absolutisht. Sepse i kanë dhënë gjallëri improvizimit. Për shembull, këtu në Amerikë, ta zëm, ka shows të cilat janë të bazuar në improvizimin, nuk janë detyrimisht reality shows, por aktorët improvizojnë, nuk janë të shkruara më. Për shembull, është një program, një serial, ka shumë vite që përcillet dhe gjykohet si i nivelit lartë, është quhet Curb Your Enthusiasm, e drejton një Larry David, një shkrimtar, producent i famshëm i Seinfeld dhe i këtij show tjetër tani. Ky improvizon aty në show. Show i tij është improvizuar. Dhe më thënë, i ka disa tiparet përbashkëta me reality show. I dashur Ardi. Oja, edhe një show tjetër që ka qenë suksesi jashtë zakonshëm në Amerikë, Lost, nëntë sezone, ka zgjatur. Për nga formati edhe ai një janë reality show, sepse i merë disa njerës simpatik, aktor të mirë kuptohet, njerës tërheqës në vetë vete, dhe i vendos në një ishu të pabanuar, që është formati tipik i reality shows, i programeve të tjera që të gjithë i tim. Edhe në Itali. I dashur Ardi, se po na vjen fundi dhe kam dëshirë që nga revista juaj, nga Peizazhet Fjalës, unë kam marrë një argument, dhe argumenti është ky, të rëfesh profesionistin. Është një shkrim i juaj që niset nga një histori personale, pra historia me babain tuaj, me mjekun e njohur, Ylvive Biun, të cilin Luka Heqimi në një shkrim në gazetën Teme, ja që është ky këtu, e quante Freudi Shqiptar. Por ju, duke marrë shkas nga babai juaj, keni artikuluar një argument tjetër që është pikërisht kjo. Si do ta tregojmë profesionistin e kohës të diktaturës, atë që Peter Morgan në librin e tij për Kadaren, monografinë e tij për Kadaren, duke folur për komunizmin, ka përdorur për herë të parë edhe shprehjen elitat e borgjezisë komuniste. Si mendoni ju, si duhet i tregojmë? Unë kjo ide në fillim, se është një temë që më ka munduar në fakt. Kam dashur t'i kthehem her pas here, më duket se ka ngelur e pa trajtuar mirë.
pa ta ndjekur një intervist të një të afër me tim, inxhinier elektrik, Eleo Çani, ka emri, i cili foli për aventurat e ndryshme të profesionit të vetë në vitet 60, në vitet 70, dhe aty mendova që këta njerëz të cilët ishin produkti një kohe të caktuar, dhe që në mas të madhe kishin studiuar jashtë, në vendet e lindjes, dhe ishin kthyer në Shqipëri për të modernizuar industrinë, bujqësinë, ekonominë, pra me një motiv të fortë në mendje, me një imazh, me një vizion. Fute videon e hidrocentralit. Po. Krejt papritur u gjendën në një situatë tjetër sepse ja Ardi, më fal, po. Ne po transmetojmë tash një video që kemi marrë nga një dokumentar që ka bërë TSH për hidrocentralin e Fierzës. Po. Mhm. Po, mund të vazhdoj. Unë flas për sekretarin e partisë atje. Unë po flas për inxhinierët që hanin dynjan, hanin banë Shqipërisë. Mhm. Në kohë të keqe, në borë, në vap, me lloj-lloj detyrash, të torturuar nga ato ambicjet e pakufishme të udhëheqjes, që donin të realizonin gjëra të pamundura. Inxhinierët nga natyra atyre janë fjalë pak edhe nuk i dëgjon shumë edhe sot. Por është një elitë teknokratike që e kanë ndërtuar atë që kemi, që kanë mbetur nga ajo kohë. Që nga hidrocentralit, deri te një stacion pompimi që e shikojmë sot në anë rrugës, ashtu si gërdall të vjetër. Po ata i kanë bërë ato. Mm-hmm. Dhe ata i kanë bërë në një kohë që politikisht ishin të kërcënuar. Mm-hmm. Ishin të kërcënuar sepse Enver Hoxha nuk ishte besim tek ajo. Absolutisht. Ajo ishte një klasë që kishte ardhur të zëvendësonte elitën e dalë nga lufta. Elita e dalë nga lufta ishte elitë luftëtare, ishte e fortë kështu me vullnet të fortë dhe e rrepte këtu, por nuk dinin ata, nuk ishte kompetenca teknike, teknokratike, okay, shkencore. Dhe nga ana tjetër ishte një elitë dhe më e vjetër, ajo e formuar në perëndim që duhet të dilte nga skena me çdo kusht. Këta jemi dashur, në mërë, Ardian, kemi të vështira. Kemi vetëm dhe u persekutuan dhe ilir, u persekutuan dhe erë shumë prej tyre erdhën me gratë huaja. E qartë. Ardian, kjo është Ardiani dashur, kjo është një temë shumë e gjerë, por ne duket ne erdhëm në fund, më lajmërojnë nga regjia që vetëm një minutë kohë kemi se janë lajmet. Por kjo është një temë shumë interesante, këtë mund ta gjejnë të shtjelluar edhe në shkrimet që keni botuar ju tek revista Peizazhet e Fjalës. Ardian, ishte kënaqësi si gjithmonë që të bisedonim bashk. Koha asnjëherë nuk na ka mjaftuar, jo vetëm ju falenderoj shumë të gjithëve. Ty veçanërisht si drejtues të emisionit, po dhe ekipin atje. Faleminderit Ardian. Që për këtë mundësi që më jepni dhe që të flas me njerëzit, se unë jam larg kështu edhe. Ti je i mirë se ardhur gjithmonë në emisionin tim Ardian, në emisionin ton, sepse emisioni ynë ADN-ja, domthonë pa figura dhe pa talente si ju, nuk do ta kishte atë shënueshmëri që ka. Ardian, të falenderoj që ishe sot me mua. Urime për të gjitha ato që bën. Dhe i ftoj teleshikuesit që ta blejnë librin Kastigat.